Kam dy fjalë për Gjergj Mërkurin. Kjo nuk është arsye për të quar dhe për të dalë matan rrugës dhe për të kërkuar vota cilat i bëjnë dëm Partisë Socialiste në këtë betejë. Por tani Gjergji nuk duhet i bjerë në qafë gjithë Partisë Socialiste, gjithë atyre që janë këtu dhe mbi të gjitha. Nëse askush këtu nuk gëzohet për atë që bën Gjergji, janë ata të tjerë që gëzohen. Kështu që unë Gjergjin do ta ftoja të gjej arsyen brenda vetes. Dhe nëse për një arsye apo për një tjetër e ka të pamundur që ta uli pak kokën e Piluriotit, të paktën ta mbylli fushatën. Ta mbylli fushatën dhe të pres përfundimin e fushatës 14 maj, të pres fitoren e Olti dhe të Partisë Socialiste, dhe pastaj të kthehet në Partinë Socialiste, të ulemi në tavolinë, të diskutojmë gjërat. Ka vetëm një drejtim në 14 maj. Drejtimi është të kandidati ynë dhe të Partia Socialiste. Nuk ka si drejtim tjetër. Çdo gjë tjetër është gabim i madh. Që për një njeri si Gjergji bëhet dhe faji.